shumëtat dhe aq më tepër duke qenë vetë pjesë e tyre ke të pamundur pra mos të përfshirës edhe emocionalisht dhe për të vënë po themi në lëkurën e tyre sepse ato e kanë po themi dashurinë pa kushte dhe pa interes në këtë aspekt. Patjetër. A mban mend ndonjë mesazh të veçantë nga ndonjëri prej tyre duke qenë se raportet tuaja gjithmonë kanë qenë shumë të ngrohta? Shumë motivuese, por gjithashtu kur je lojtar në moment që dikush të kritikon, edhe pse jo me ndonjë llaf të dur, motivimi pastaj është ekstra, por paktën në fushën e lojës nuk duhet të ndikohesh nga këtë fjalë. Ama motivimi, duke i parë ato në shkallë të stadiumit, ka qenë shumë emocionuese për së vërtetës dhe jo thjesht spektaklit që i kanë dhuruar po themi futbolli shqiptar, por gjithashtu për shumë vite kanë qenë domethënë edhe vazhdojnë të jenë tifozët më të rregullt, gjë të cilës i mungon shumë kampionati jonë. Ja është lidhur me ngjyrat bardhë blu, sa edhe betimin për dashurinë e përjetshme vendosi që ta bëje pikërisht përballë Tiranës, edhe përballë tifozëve bardhë blu. Ma kujto paksisht ajo ditë dhe emocionet bestoj kanë qenë më të shumta se sa kur lua një derbi. Ishte diçka spontane për të vërtetës, sepse duke qenë se po themi dasma zhvillohej jo në një kohë të përshtatshme në kuptimin që ishin në aktivitet, ishin punë. Edhe ku më mirë se sa tek vendi i cili jo thjesht punoja po themi, por e kisha pasion, dashuri, ndërthurë të gjitha bashkë. Dhe ishte diçka spontane me të cilën na mbështeti ajo punonjësa e bashkisë e cila bënte celebrimin dhe duke qenë se u pushën të gjitha kushtet. Shumë e bukur. Edhe bashkëshortja e tifozëve të Tiranës, e flaktë. Pa diskutim që po. E përmendë edhe ti në fakt, Muçaj, që muaj mars i 2017-s ishte një nga periudhat më të errta të karrierës tënde. Një futbollist e ka të vështirë të rri 2 javë pas stërvitje dhe jo më 2 vite. Më trego pak sa e vështirë ishte ta kaloje, të mos dorëzoheshe dhe me gjitha të riktheshe sërish në fushë si një futbollist. E vërtet, 2 javë janë shumë, po në atë periudhë shkëputja nuk ishte prej sëmundjes, por për një dëmtimi po themi sportiv, i cili u bë sebeb pastaj edhe mbas analizave të specializuara që të dilte dhe ajo problemi tjetër. Nuk ka qenë lehtë, por në të njëjtën kohë njeriu përshtatet dhe rikthimi në futboll ka qenë një motiv. Një motiv pasi duke parë shqyrë Zotit edhe përmirësimin në të gjitha aspektet, e kisha si diçka pas cilet po kapesha dhe e cila po më të rishte po themi nga kjo sprov ku cilën më kishte gjetur dhe domethënë nuk ishte pashmangshme. Kështu që sporti ka qenë një motiv më vete, më ka tërhequr aq shumë sa që edhe unë vetë ndonjëherë jo thjesht se nuk e besoja, por duke pasur kaq shumë njerëz të cilët duke dashur më të mirën tënde, edhe të këshillonin që mos ta bëja atë gjë, unë jo se mendova ti kundërshtoj ato, por duke ndjekur këshillat sigurisht edhe të doktorit, u kapa fort pas këtij motivi dhe më çoi në një përfundim shumë të bukur, sepse 3 vitet e fundit jam shpallur 3 vite e kampion, kështu që me Tiranën 2 herë dhe njërë me Prishtinën. Po. Në fakt, viti kur u riktheve, ishte sezoni 2019-2020, kur rezultoi që Tirana të shpallej edhe kampione e Shqipërisë. Për herë të parë jam e thyer në gjysmën e sezonit me Ardian Memën. Pas një fitore në Laç javën e fundit po themi ishim edhe aty rrezikonin pak mbi jetesën, po pas vitin pas ardhës, ku edhe u bëm mbledhjet. Ishte një projekt i ri, duke sigur skuadra po rindërtohej. Edhe deputimin, po themi në formacion, e kam bërë me Amataj. Emilian Amataj. Ka qenë në këtë fushë, fazën e dytë në skuadrën e Kukësit. Si kujton atë vit dhe çfarë diferencoi Tiranën nga skuadrat e tjera për të shpallur kampion e Shqipërisë? Ndodhen shumë gjëra, duke filluar mbas ndeshjes së parë që kam lozur këtu, qelloj që me humbjen që pësuam atë ditë nga 1-0, 1-3 ndaj skuadrës së Kukësit, ishin në vend 8, vend 8, vend 9 mos gabojmë dhe pak a shumë kishin prekur fundi nga ndërtuar po themi për kampion, po shikonin përsëri veten të rrezikuar. Dhe ishte ndeshja në derbi, u largua Amataj, u bën disa ndryshime përsëri, po themi në organik brenda skuadrës gjithmonë.
poshtë në Partizanin, pas 5 vite gjys, ndeshja e parë në Air Albania. Ajo ndeshje na bëri të pandajshëm. Fituam me Gjirokastrën këtu, shkuam në Laç. Skuadra Laç në atë kohë nuk ishte lehtë për të kaluar. Përmbysim rezultatin nga 0-1 me 2 gola të Muçit, 2-1, Fortun, Bal, Pellgje i kishte atë ditën Laç, ama arritëm të fitonin ta përmbysim. Pastaj që nga një moment kemi fituar 16 ndeshje, kemi barazuar një me Korçën, filluam përsëri të fitonim dhe derisa shkëputëm nga Kuksi. Derbin e fituam përsëri 5-1 dhe skuadra, po themi ndeshje e cila e vulosi ishte kthesa që i bëm skuadrës së Kuksit, pas 0-1-shit, goli i Bathës fillimisht dhe më pas Përmbysja. Kobina nga krau i Maq, i kalon të gjithë skuadrën e Kuksit dhe i shërben Torrasës për 2-1. Me memorien muçaqën. Unë dua të veçoj pak dhe ndeshje derbi që ti i përmend gjithmonë dhe kanë padyshim një tjetër emocion për çdo futbollist. Këtë do të më veçosh si ndeshjen më emocionuese dhe që e kujton të parën sa herë që përmendet derbi. Për hir të vërtetës në derbi kam pas fatin me lozë shumë derbi. Qemalsava për shembull, kam një rast, ka qenë ndeshja, kam marrë një top nga 16 vjeçja dhe kam dalë para portierit edhe kam gabuar. Në Selman Stermasi kam shënuar gol, po atë ditë kujtoj që nëse do kishim fituar dhe Fili nuk do na e kishte bërë atë gol në minutën 94, ishim shumë pranë edhe zonës UEFA-s. Pastaj në Air Albania, sigurisht emocione pozitive, kemi përmbysur ato 5 vjetët, duke fituar me golin e Kobinës në fund, 5-1, jemi shpallur kampion, pra ka shumë derbi që nuk i ndodh. Në treja stadiumet kam. Muça, ne përmendëm pak raportin me tifozët e Tiranës, po me tifozët e Partizanit si kanë qenë? Sado i urtë i qetë jesh, kur vjen puna te tifozliku, edhe brenda familjes ka kontradita. Por gjithsesi ato tensionet kanë qenë brenda fushës dhe jashtë saj nuk kam pasur problem. Madje edhe komunikoj, po themi, kemi shokë të cilët janë në skuadrën e Partizanit. Ta kam bërë shpesh herë këtë pyetje, mirë po unë nuk do ta bëj të ngjashme, a do të shkojë tek Partizani për një shumë të majme, por pyetja ime është tani që mund të flasim pa doreza të themi, a ke pasur ndonjëherë ofertë nga Partizani? Jo, nuk kam pasur asnjëherë. E mbyllim me një këshill për djemtë të ri të Tiranës. Radh parë kam bërë zgjedhjen në Durrë dhe e dyta ato me përkushtimin që mund të bëjnë çdo ditë janë shumë afër ëndrës dhe realizimit të ëndrës së tyre që një ditë të zgjedhin këtë klub i cili jo vetëm do t'i falë një imazh të ri, një karrierë të mirë sportive, jo vetëm do t'i ngrejë në, po themi, në piedestalin dhe në panoramën më të mirë që mund të ketë futbollin shqiptar, por gjithashtu do t'i lidhi dhe do t'i bëj ambasador të një qyteti, të një kryeqyteti, dhe mbi të gjitha do ketë mirënjohjen e tifozëve të cilët mbajnë mend edhe lojtarin e parë i cili ka veshur këtë fanellë. Me 3 çuna që keni, a kemi në një pasardhës tek Tirana? 2 i kemi të regjistruar, i treti s'kam mbushur moshën akoma. U 7 do 9. Kështu që mendohet shumë shpejt. Për pak vite. Unë falenderoj shumë për të rrëfim tuaj me shumë emocione, i kujtuam ndonjëherë ato vitet dhe nuk më mbetet gjë tjetër vetëm se t'ju uroj lajme të mira. Faleminderit dhe juve, suksese.